Çfarë ka ndryshe Shqipëria nga vendi juaj i lindjes? Shumë gjëra ndryshëm me Shqipëri dhe Angli. Në Shqipëri, koha është shumë e bukur dhe natyra është shumë e bukur. Dhe njerëzit janë shumë të mirë. Në Angli, gjithashtu janë të mirë, por nuk janë kaq friendly. Dhe koha është shumë keq, ka shumë shi në Angli. Kur ka qenë hera e fundit që keni vizituar vendin ku kanë lindur prindrit tuaj? Mami im është lindur në Indi dhe kam vizituar shumë kohë. Një herë për vit, për shembull. Babi im është lindur në Iran, por nuk kam qenë në Iran sepse nuk e di si të flas në shqip, por Baha'is are persecuted in Iran. Është ndaluar. Po, dhe është shumë rrezikshme për të shkuar në Iran, po. Po ushqimi shqiptar të pëlqen, çfarë gatuan më shpesh? Më pëlqen shumë fasule dhe byrek dhe musaka. E gatuan vetë apo me ndihmën e vjerës? Nuk kam gatuar. kam ngrënë në restorant dhe me njerëzit, por nuk kam gatuar vetë. Nuk gatuan, po më thua ushqim shqiptar. Po, nuk kam gatuar ushqim shqiptar. Më pëlqen të gatoj, por nuk kam provuar të gatoj ushqim shqiptar. Cilat janë ushqimet që ju gatonin për bashortin edhe normalisht dhe për prindrit e bashortit në Shqipëri? Në Shqipëri, më pëlqen të gatuaj ushqim ndryshëm, për shembull kineze, indiane, iraniane, dhe italian, pasta për shembull. Disa ushqim pak thjesht dhe ndonjë herë më pëlqen një challenge për të gatuar diçka e vështirë. Erzat i merrni shqiptare apo përdorni më shumë indiane dhe... Për ushqim indiane ka shumë erza. Nuk e di si quhet në shqip, por turmeric, cumin, garam masala, chili, shumë erza. Dhe në ushqim iraniane është pak ndryshëm. Nuk ka pikant, nuk është pikant. Është më shumë aromë me cinnamon, nuk e di në shqip. Dhe është pak ëmbëlsirë me mish dhe fruta në mix. Profesioni juaj është dentiste? Po. Po me këngën çfarë ju lidh? Po, jam dentiste, por kam shumë pasion me për të kënduar. Këndoj shumë dhe tani këndoj pak në shqip sepse më ndihmon për të mësuar gjuhën. Profesionin e stomatologjisë mendoni ta praktikoni edhe në Shqipëri? Po, dua të praktikoj në Shqipëri. Kam licencë tani, por nuk kam po kërkoj për punë akoma. Tani punoj pak në Angli, disa ditë për muaj. Por dua të punoj këtu. Si është një ditë e sarës në Shqipëri? Ditë për ditë është ndryshëm. Zakonisht uzgjova dhe bëj pak exercise. Ushtrim.
Po, në palestër. Në palestër. Gym, po. Palestër. Dhe praktikoj të këndoj. Kam disa koncert dhe duhet të praktikoj për të for them. I have to practice for the concerts. Dhe shkoj jashtë për të takuar me miq, me mik. Dhe kam një mësuesja për anglisht gjithashtu. Kam disa mësimin në anglisht online. Ju më tregua që punoni online. Me çfarë merreni konkretisht? Punoj si një mësues për anglisht, për students. Student. Student, po, në Iran. Shumë mësim thjesht me bisedim në anglisht. Mund të improvizoni diçka të shkurtër për ne këngë? Po. Very good.